sipas prononcimit të dhënë nga administratori shtetëror, mua më shtën që duhet dhe një financim prej 3 milion eurosh. Kryeministri e ka konfirmuar dhe ka thënë publikisht do paguhet nga bashkia, ndërkohë që ka pajisje që qëndrojnë prej 2 vjetësh në doganën e Tiranës. Pajisje prej 2 vjetësh në doganë? Po, për inceneratorin e Fierit, dhe thonë inceneratori i Fierit është në punë, kanë gënjur ata. Dhe kanë gënjur në betim se Farudin Arapi është një pensionist 70 vjeçar që i kanë dhënë urdhër. Problemi është janë urdhërusit. Drejton një agjenci, Elvi. Do të thënë nuk mund të justifikohet as me moshën edhe as me faktin që ky shtet është i kapur dhe të gjithë në fundit kanë një urdhër lart. Ktu po flasim për agjenci shtetërore. Sonil e dashur, Farudin Arapin e kanë pushkatuar këta në Thonjza pasi mesa mora vesh para emisionit se po presin për të marrë burimet e mia, e pas kanë hequr para disa ditësh nga puna, pas një kontrolli që ka bërë kontrolli i lartë i shtetit, e pas kanë pushuar dhe nga puna. Para disa ditësh. Unë e dija që pas raportit të dytë po është bërë një agjencia se ku është bërë punave. Po, është para 2 ose 3 ditësh duhet të jetë çuar raporti përfundimtar i KLSH-s. Biles, këtu do të shtoj edhe diçka tjetër. Raporti i KLSH-s për inceneratorët në lidhje me këtë çështje, është diku në vitin 2021 nëse Belindi e mban mend, ndoshta edhe Prisitas që e kanë artikuluar. Dhe sot jemi në 2023-in. Në 2021-in KLSH-ja dheshte se ekziston inceneratori, nuk është zbatuar plani investimit, nuk funksionon një ZPT, incenerimi se ka koston 29 euro, paratë që paguajnë ka vetëm lënë fillim e tjera, dhe sot jemi pas 2 vjetësh askush s'ka mbajtur përgjegjësi. Ndërkohë që e ka thënë për para spakut KLSH-ja, Komisioni e Timorës në 2022-shin, e ka thënë që para 3 vjetësh gati kontrolli i lartë i shtetit, dhe askush nuk foli. Në fakt, Elvi, ke shumë të drejtë, se më vjen në mendje, Elvi, ke shumë të drejtë, më vjen në mendje edhe raporti i Departamentit Amerikan.